Kryetari i komunës Gjilanit, Lutfi Haziri, ka pritur sot në takim ministrin e Ministrisë së Infrastrukturës, pa Lekaj, zëvendës ministrin Recep Kadriu dhe bashkëpunëtorët tjerë të kabinetit të tij. Qëllimi i këtij takim pune ishte në nënshkrimi disa marrëveshjeve bashkëpunimi ndërmjet Ministrisë së Infrastrukturës dhe komunës Gjilanit, ku kjo komunë përfiton 13 milion euro investime infrastrukturore. Në takim u konfirmua se fillimi i autostradës është çështje ditësh. Kreu i komunës Lutfi Haziri falenderoi ministrin Lekaj për vizitë dhe për bashkëpunimin e tij. Fillimin e këtij mandati të qeverisës, ministrit Pal Lekaj, i cili dhe si koleg më erët, kryetar komune edhe si bashkëpunëtor, edhe si mjekësh rikthyer në Gjilan tash në kapacitet të ministrit, së bashku me bashkëpunëtor, në shkrimin marrëveshjeve të bashkëpunimit sa dhe kulmon me programin e investimeve të publike në Gjilan edhe në Ana Mora, duke nërmizu projektin kryesor madhor që ministri e ka nënshkru kontratë për disa ditë me pritet këto javë për ministri e cekto në fillimi punimi autostrada e Gjilanit, cila e lidhë Gjilanit dhe Ana Mora me koridorin e kombit dhe me koridorin e lejtë, natyresh, Kosovën në dërgimin djetër. Haziri gjithashtu theksoi se në këtë marrëveshje bashkëpunimi përfshihen edhe investimet në rrugët e qytetit dhe në përfshatrat e komunës së Gjilanit. Investimet e përbashkëta në qytet, programi investimeve të rrugëve në qytet, të përfshihet edhe zgjerimin e rrugëve. Programi përbashkët e investimeve në fshatrat e komunës së Gjilanit, që përfshin edhe rrugën kryesore dhe madhore tashmë lidhen e Gjilanit me Lipianin përmes Vërbicës së Zhegovcit. Dhe jam më pak e rëndësishëm programi i Berzhit që po ashtu udhëheqet nga ministri dhe Ministria e Infrastrukturës që lidh Gjilanin, infrastrukturën e Gjilanit me rrugën e Prishtinës dhe me rrugën Gjilan Llokot Viti që është po ashtu një program tjetër. Ndërkaq ministri i Ministrisë së Infrastrukturës Pal Lekaj në këtë takim ka thënë se sot për qytetarët e Gjilanit dhe të gjithë Ana Moravës është një ditë e mirë sepse po fillon një rrugë që ka qenë domosdoshme për këtë zonë. E fillojmë një rrugë që ka qenë domosdoshmëri e ka hershme e kësaj ane, që është autostrada dhe është nënshkruar kontrata që e falemderoj edhe kryetarin e komunës, por edhe gjithë qytetarët e kësaj ane që kanë qenë këmbëngulës që ky projekt të zhvillohet dhe tjetë realitet që ne mbrenda disa jave do të fillojmë punimet dhe mendoj që kjo anë më nuk do të ketë probleme sa i përket lëvizjes lirë. Lekaj gjithashtu u shprej i kënaqur që Ministria e Infrastrukturës mbështet fuqishëm kryetarin e Gjilanit dhe sipas tij përmes kryetarit mbështesin edhe qytetarët e kësaj komune. Ai shtoi se ndjehet i lumtur që sot prezanton disa projekte të cilat kanë impakt pozitiv në zonën rurale, po ashtu edhe rrugët e zonës rurale që lidhen me qytetin. Lekaj bëri të ditur edhe koston e të gjithë projektit infrastrukturor. Për Lepnica që kosto 520.000 euro, është Gërnic 450.000 euro, është rrugicat në rrugën e Prishtinës 200.000 euro, është rruga Pajezit Ameti 110.000 euro, që vlera totale në këto projekte lokale është 1.280.000 euro. Po ashtu në vazhdimi projekte që kanë qenë procedurë dhe janë duke u zhvilluar 1.300.000 euro, e ki Vërbic e Zhegovcit që vetë kryetari e potencoj, është me rëndësi jetike për atan dhe që kushton 1.300.000 euro, e ki zgjerimi i qytetit në hyrje që është 1.600.000 euro dhe projekti i Unazës së jashtme që mendoj që do të zhvillohet dhe ne jemi mbështetës të fuqishëm sepse është domosdoshmëri e kohës që Gjilani mos të jetë fyti ngushtë. Po ashtu e kemi ata që e përmendëm, është autostrada, ka pas zhurmë, por ne jemi kënd vendosëm bashkë me kryetarin, bashkë me kabinetin që ky projekt zhvillohet dhe tani më merr fund që është nënshkruar kontrata dhe fillojnë punimet. Dhe ajo që është me Berzhin i Biardin në vlerë prej 8.5 milion euro që ne shumë shpejt do t'i përfundojmë procedurat.
Ministri Lekaj ka bërë homazhe në Gjilan me rastin e vdekjes së vajzës 10 vjeçare Erza Berisha, e cila pak ditë më parë humbi jetën në aksident komunikacioni. Dhe në emër të qeverisë Haradinaj e të Ministrisë së Infrastrukturës, Lekaj shprehu ngushëllime për familjen Berisha. Lejoni të shpreh ngushëllimet e mia më të sinqerta të qeverisë Haradinaj, Ministrisë së Infrastrukturës, familjes së ndjerë. Dhar zote që këto raste kur mos të përsëritet. Ndërsa kreu i Gjilanit Haziri ka falenderuar ministrin Lekaj për solidarizimin e tij me familjen Berisha dhe me gjithë qytetarët e Gjilanit dhe për pjesëmarrjen e tij në fushatën javore, edhe un jam Dardan. Ky rast tragjik neve na ka trondit gjithve. Ministri sot do të solidarizojë me ne dhe me familjen. Erzës me besim që do të mirën gjitha kushtet që të mos lejojnë ndodhje në raste të tilla. Dhe e dyta e më pak e rëndësishme është pjesëmarrja e tij me kontribut në fushatën javore që kemi filluar edhe unë jam Dardan që sensibilizon ndihmën e fëmijëve me leukemi dhe një rast që ne jemi tu grumbulluar mjete për ta ndihmuar këtë rast si mjek në atë formë dha, po edhe si ministër që i dha mbështetje plot në mënyrë që kjo fushatë Gjilan përmbyllet me sukses.